Lediana Pringa ishte prej ish-konkurrenteve më të dashura në emisionin për Pucën. Ajo u përfol gjatë një lidhje me Mevlen Shaben, me të cilin doli jashtë programit, por që nuk arritën të vazhdojnë shumë gjatë lidhjen e tyre. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Arjan Konomi, opinionisti e emisionit për Putan, ishte prej personave më të interesuar që lidhja mes Mevlanit dhe Ledjanës të vazhdonte. Dhe shpesh heri kam bështitur edhe publikisht me deklaratat e ti. E pas përfundimit të emisionit, Ledjana ka mbajtur lidhje të shëndosha me Arjanin, ku dhe i ka shkuar në shtëpi për ta vizituar pas aksidentit që ka pësuar. Ajo tregoj në një storje që Arjani tani është mirë dhe shduke e marë vetën.